Çabuk diğer kasaya. Çabuk işte ver açtı baba. Lat onu baban akşakum dek. Tam dedir işte tam kay mu mikes. Ne promo ekte. Diye musum kes kuptoni po duhet mi u kshir mos keni mikrofona. Kokko jesh. E olla unë shashku tashtë të qa dërvoni baba e dhe mos po unë kismet mura atu mu feju me njerë dhe me qunë shpe. Nash që është ma mirë me vrapu pak, një temë pak të nga dalshme, dhe isat në zëhinë muskojt. Kuro mojt lidja për zrejnët? 1912. Ku? Po gete bon a mot, bab. Falë sa shaj mot! Po nuk i di, që tu kenë me neve? E tash që i kishin hek atë urën komplet, bab, me drojnë, drojnë, bab. Që të lëja, mund shumë ma që me lu, më beri që atë me luftu. Tele bingo! Hajde që, hajde. Jo, në regullë që lirim tarë. Ujit e poshtë, që lirim tari për tjetë. Ujin shish, tari si bishë.